sondimit takim në rrët të mëneni që ka të këtë të shbisit. Mirë, bas takimit me antarët e kryesis të Alenës të Shqiptarë dhe antarët e kuvendit të Alenës të Shqiptarë, ku mora aprovim të atyre që të vazhdoj negociatet me partit e opozit të Shqiptarë, që të kishim një takim të të cilët, në të cilën bëm konsultimet filestare që ekipet punuse për të dita partive, shke ditë të ulen, dhe të punoj në platformën e përbashkët, e cila besoj se së shpeti të sinkronizohet dhe të dita palet, dhe të nënshkruhet ditët në vijim, nuk e kemi caktuar definitiv ditën, po besoj se për 2-3 ditë koordinohen një referat. Edhe për do detaje tjera për dhe për organizimit të shtabeve, koordinimit të shtabeve dhe organizimit të fushatës edhe për zgjedhjet prezidenciale dhe për zgjedhjet parlamentare. A biseduat për çështjen e presidentit, a keni ende kontakte me Rupi Osmanin? Me Rupi Osmanin vazhdimisht kam kontakte dhe çdo herë është kënaqësi të jesh me profesor Rupi Osmanin, po sonte biseduam edhe për atë temë realisht, po nuk kemi një vendim definitiv se si dalim në zgjedhjet prezidenciale. Qëndron akoma oferta për ju për president kandidat? Oferta qëndron, po do ta shohim, do ta shqyrtojmë në ditët e mbarë. Ka një vendim definitiv. A keni ndonjë marrëveshje konkrete apo thjesht një situatë që do të mbarohet në përmirësi së së tan? Ato grupet e punës ulen edhe koordinohen mes vetë. Zotë me gjithin, në tonë, dhe që ka tani pas takimit? Më ndë se absolvaj, zotë i Daravari, më ndë që veç mund përsëritemi, është një fillim i mbarë, ka një energji pozitive, ndjehet edhe të votusin, të qytetarëve, pra uroj me këtë zëdhë, me këtë elan, pra të përfundojmë këtë proces, të jim procesit, të të bëjmë qytetarët, edhe të bëjmë ndryshimin në shumë pritur të atë që e presim. Do të me që diku është vendi zotë Taravari të këtë presim? Jo, me ndë që këtu ka 5, më thëmë, jemi 5 subjekte politike, dhe nëse vlenë të teksohet prej viteve në veta, prej se ka pluralizm në Republikën e Maqedonisë së Veriut, tek shqiptarët, pra është hera e parë që 5 subjekte politike bashkohen rreth një platformë, rreth një qëllimi, dhe mendoj që opozita e ka marrë porosinë e qytetarit, votuesi, prej 2011 qytetarit voton për opozitën, mirë për ka mungu një unifikim i këtij. Pra kemi përmirësu vetë vetën, dhe kemi vetë vetë, kemi të kalu vetë vetën, kemi të kalu svetat, individet, gjyrat partijake, pra këtu jemi bo bashkë për një platformë e cila dhe e përzidhe dhe dhe këthen shpresën të qytetarë shqiptarë dhe shkojmë drejt një ndryshime dhe një fitore të fejtë. A vite që ki koalicion të zgjerojt apo më shumë? Flasë për shqyqak, apo Po, atë kemi teksu edhe ma herët, dhe më thonë që nuk, nuk është një bashkim në vetëm i partive politike, po në saj po është zëti Taravari, ma herët edhe në kontaku, edhe grupimin, dhe më thonë që ka dalë nga PDSH-ja, Rani Ibrahimin, ka intelektual pavarës, ka, dhe më thonë, shoqata jo qeveritare, aktivist, që e kam prit bashkimin dhe me ne që dhe i bashkë. Dhe bashkohen bashkë me subjektet politike për të bo fitoren e madhe dhe ndryshimin e shumë pritët të shqiptarë. Zëti Gosami, një numër intelektualve kam përdemërua zhënë dhe tokë për të bashku? Besoj që shqiptarët e kanë pritur gjatë këtë dhe me atë që ne arritëm të te kalojmë vetë vetën dhe qitha keq kuptime që kemi mund të kemi në të kaluarës, mesajë është të dhënë, qytetarët e kanë pranuar shumë mirë këtë, dhe në temi çdo ditë ne kemi veshme komunikim me shumë faktor të rëndësishëm, shoqëror, intelektual, profesor, shoqata të ndryshme, aktivistë të ndryshëm, të cilët në një formë se tjetër duan të jenë pjesë e këtij ndryshimi, dhe unë besoj që tani më strumbullari i këtij ndryshimi është formësuar dhe çdo kush që ia don të mirën qytetarit, çdo kush që ia don të mirën shqiptarit është këtu dhe ne do të jemi të hapur që gjithë ata të jenë bashkë me ne dhe bashkë të bëjnë ndryshimin e madh dhe të shumëpritur të shqiptarit.